Eksperti juridik i përfshirë prej kohësh në Kosovë, Andrea Lorenzo Capusella, deklaroi se në vend po bëhet grushteti pas vendimit të gjykatës kushtetuese, që i hapi rrugën formimit të qeverisë Hoti. Në një postim në Facebook, Capusella ka thënë se ky vendim nuk ka logjik. Kosovë, ky është grushteti me maskim të shëmtuar ligjor. Është po ashtu puç i ngutshëm sepse ky akt gjykim i pajustifikueshëm fiton vetëm disa javë. Dihet që mund të mposhtet. Unë ashtu shpresoj, ka shkruar ai. Të njëjtën gjykata kushtetuese e Kosovës e shpalli kushtetues dekretin e presidentit Hashim Thaçi për mandatin e Abdullah Hotit të LDK-s për kryeministër. Kryeministrin e detyrë Albin Kurti e bëri të qartë se nuk e pranon këtë vendim. Kurti tha se nuk ishte pasur shpresa të mëdha tek ajo çfarë do të vendoste gjykata kushtetuese, por rezultati sipas tij ishte përtej imagjinatës e në çdo nivel logjik e juridik. Respektim të vendimit kanë kërkuar sa kaq edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne kërkojmë nga të gjithë liderët të punojmë së bashku për një tranzicion të rregullt në interes të paqes, stabilitetit dhe prosperitetit për të gjithë qytetarët e Kosovës, thuhet në njoftimin e ambasadës amerikane në Prishtinë.